Ekziston një vend në këtë botë ku koha nuk nxiton askund. Një vend ku ajri është aq i pastër sa çdo frymëmarrje ndihet si një dhuratë e vogël, e qetë, e dhënë me butësi nga vetë natyra. Është një vend që ndoshta e ke ndjerë ndonjëherë në ëndërr, ose në ato momente të rralla, kur mendja jote ka qenë plotësisht e lirë, plotësisht e qetë, plotësisht e pranishme, pa asnjë shqetësim. Ky vend ekziston. Dhe sonte, ne do të shkojmë atje së bashku. Imagjino që po ecën ngadalë, shumë ngadalë, nëpër një shteg të ngushtë të mbuluar me bar të gjelbër dhe të butë. Nën këmbët e tua, toka është e ngrohtë, e lagur lehtë nga vesa e mëngjesit, dhe çdo hap që bën është i qetë dhe i sigurt. Nuk ka asgjë që të nxitojë, nuk ka asgjë që pret. Ka vetëm kjo ecje e ngadaltë, kjo frymëmarrje e rregullt dhe zëri i ujit që vjen nga larg, i butë, si një këngë e vjetër, e njohur, e harruar dhe e gjetur sërisht. Pemët rreth teje janë të larta, me degë që ndahen nga trungu me një elegancë të qetë, duke krijuar një tendë natyrale mbi kokën tënde. Drita e diellit filtrohet nëpër gjethet e dendura dhe bie mbi tokë në njolla të vogla të arta, që lëvizin lehtë sa herë që era e butë fryhet nëpër krerët e pemëve. Ngjyrat janë të buta, gjelbërim i thellë dhe i qetë, ari i dritës, kafe e ngrohtë e tokës, gri i bardhë i gurëve të lashtë. Çdo ngjyrë ndihet si një notë muzikore e butë, e vendosur me kujdes në një simfoni të madhe të heshtjes. Ndërsa ecën, vëren gjëra të vogla që zakonisht i kalon pa i parë. Një gjethe e re, ende e mbështjellur si një grusht i vogël jeshil, duke u shtrirë ngadalë drejt dritës. Një krimb dheu që gërmëson nën sipërfaqen e lagur të tokës, duke kryer punën e tij të heshtur dhe të rëndësishme. Një pikë vese që qëndron në buzë të një gjethe, aq e qetë, aq e plotë në veten e saj, duke pasqyruar gjithë botën e vogël rreth saj. Këto gjëra të vogla janë gjithmonë aty, por sonte ti i sheh. Sonte ti ke kohë. Zëri i ujit bëhet pak më i fortë ndërsa ti afrohesh. Nuk është zhurma e një rrjedhe të tërbuar. Jo. Është diçka shumë më e butë, shumë më e ëmbël. Është si muzikë e bërë nga vetë natyra, një melodi e ndërtuar nga gurë dhe ujë, nga thellësia dhe sipërfaqja, nga heshtja dhe lëvizja. Çdo sekondë sjell tinguj të ndryshëm dhe megjithatë, gjithçka bashkë krijon diçka kaq të njëtrajtshme, kaq të qetë, saqë ndjenja jote e brendshme fillon të sinkronizohet me të, ngadalë, pa e kuptuar. Fryma jote thellohet pak. Shpatullat e tua bien pak poshtë. Hapat e tu bëhen edhe më të qetë. Dhe ti vazhdon të ecësh drejt asaj zëri, drejt atij rrymi që të pret, drejt asaj paqeje që gjithmonë ka qenë aty, në pritje heshtuar. Shtegu zgjerohet pak dhe befas hapet para teje si një dritare e hapur. Rrymi. Ai rrjedh ngadalë, me një qetësi madhështore, nëpër një valinë të ngushtë të rrethuar nga pemë. Uji është i pastër aq shumë sa mund të shohësh gurët e bardhë dhe gri në fund, secili i rrumbullakosur nga mijëra vjet lagje dhe lëvizje. Rrjedha është e butë, pothuajse si floku i njeriut kur i pushon dorën mbi të, me dashuri dhe kujdes. Ti qëndron një moment në buzë të rrymit dhe thjesht dëgjon. Dëgjon ujin. Dëgjon erën. Dëgjon heshtjen e madhe nën të gjitha këto tinguj. Atë heshtje që është themeli i gjithçkaje. Dhe në atë moment, ndjen diçka duke u lëruar brenda teje. Diçka që ke mbajtur gjatë, ndoshta pa e ditur. Diçka e rëndë dhe e lodhshme, që ka qenë aty pa u ftuar. Dhe tani, ngadalë, fillon të shkrihet si akulli në pranverë. Kjo është fillimi i udhëtimit. Dhe udhëtimi tani fillon. Ti vendos të ulesh pranë lumit, mbi një gur të madh dhe të lëmuar, të ngrohtë nga dielli i ditës. Guri ndihet i qëndrueshëm nën ty, i vendosur, i sigurt, sikur ka qenë aty vetëm për ty, duke pritur. Ti mbështet shpinën lehtë prapa dhe çlirohesh. Çlirohesh nga çdo gjë, nga çdo mendim, nga çdo shqetësim, nga çdo pyetje pa përgjigje. Dhe thjesht je. Je pranë lumit. Je i sigurt. Je i qetë. Je plotësisht, tërësisht, i pranishëm. Uji rrjedh para teje, i pandikueshëm dhe i bukur. Nuk ndalon për ty. Nuk nxiton as për ty. Ai thjesht rrjedh, si gjithmonë ka rrjedhur, si gjithmonë do të rrjedhë. Dhe kjo vazhdimësi ka diçka thellësisht qetësuese në të. Diçka që të thotë, gjithçka do të jetë mirë. Gjithçka është, pikërisht tani, saktësisht siç duhet të jetë. Qielli mbi ty është i kaltër i thellë, me disa re të bardha dhe të buta që lëvizin ngadalë, shumë ngadalë, si mendime të lehta që kalojnë nëpër mendje pa u ndalur. Ti i ndjek ato re me sytë e tu, si fëmijë, pa qëllim, pa analizë, thjesht i sheh duke kaluar dhe pastaj i lë të shkojnë. Kjo është mënyra e lumit dhe sonte kjo është mënyra jote gjithashtu. Midis gurëve të lumit, njëri tërheq vëmendjen tënde. Është pak më i madh se të tjerët, pak më i bardhë, me vija të holla gri që e kryqëzojnë sipërfaqen e tij si harta e vendeve të panjohura. Uji kalon rreth tij me durim, duke e rrethuar nga të gjitha anët, duke i larë faqet me kujdes dhe me butësi, ditë pas dite, vit pas viti, pa ndalur kurrë. Ti e shikon atë gur dhe mendon për qëndresën. Jo qëndresën e ashpër, jo qëndresën e betejave dhe të luftrave, por qëndresën e qetë, atë të ujit dhe të gurit, atë ku asgjë nuk thyhet por gjithçka ndryshon ngadalë, bukur, me kohë. Guri nuk lufton ujin, uji nuk lufton gurin. Ata thjesht bashkëjetojnë, çdo njeri duke e ndikuar tjetrin, me butësi, dhe bashkërisht duke krijuar diçka shumë më të bukur sesa do të ishin veçmas. Ti ndjen një ndjesi të tillë qetësie duke parë këtë skenë të thjeshtë. Asgjë e komplikuar, asgjë e shtirur, vetëm natyra duke qenë ajo vetja, pa pretendim dhe pa mungesë. Ngadalë, ti ngri. Diku mbi kokën tënde, një zog këndon tre nota të qarta, pastaj hesht. Pastaj sërish tre nota, pak ndryshe, pak më të buta. Sikur po eksploron tingujt e botës, po mëson gjuhën e ditës. Ti e dëgjon pa e parë. Nuk ke nevojë ta shohësh. Mjafton ta dëgjosh. Gjithçka sonte ndihet kaq e thjeshtë, kaq e plotë, kaq mjaftueshme. Ti kthehesh sërisht mbi gurin tënd dhe uli sy. Mendjet e tua, ato mendime që ndonjëherë vijnë si një lumë i trazuar, me valë dhe me zhurmë, janë sonte të qeta. Ato ndihen si sipërfaqja e lumit kur era hesht, të lëmuar, të shndritshme, plot pasqyrime të buta. Ndoshta ka ende disa mendime që notojnë sipër, si gjethet e rëna mbi ujë, por ato nuk të brengosin. Thjesht i vëzhgon duke notuar, duke u larguar ngadalë, duke u zhdukur pas kthesës. Dita po zbret. Dielli ka filluar të ulet pas malit të largët dhe drita po ndryshon, po bëhet më e ngrohtë, më portokalli, duke i dhënë gjithçkaje një ton të artë dhe të qetë. Gjethet e pemëve shkëlqejnë me këtë dritë, si dhjetra mijëra pasqyra të vogla, dhe lumi merr ngjyra të reja, ngjyra të muzgut, blu dhe argjend dhe pak rozë. Kjo është ora e bukur, ora kur dita dhe nata nuk janë as njëra as tjetra, kur gjithçka është midis, kur bota mbahet e pezullt në një moment të ëmbël dhe të papërsëritshëm. Dhe ti je aty, saktësisht aty, në qendër të asaj bukurie. Frymëmarrja jote është e thellë dhe e rregullt tani. Çdo frymëhyrëse sjell ajrin e freskët të lumit, atë erë të specifike të ujit dhe të tokës dhe të gjelbërimit, atë erë që nuk ka emër, por që të çon menjëherë diku të sigurt, diku të njohur. Çdo frymë ndalëse largon diçka, një farë lehtësimi, një farë çlirimi, sikur trupi dhe mendja jote bashkë vendosin të lënë të shkojë gjithçka që nuk u nevojitet më. Guri i bardhë qëndron aty, i qetë, i palëvizshëm, i sigurt, dhe ti qëndron aty gjithashtu, i qetë, i sigurt, i qetë. Ndonjëherë era vjen papritur, por jo me frikë, ajo vjen si një frymë e madhe e botës, si nëse dikush shumë i madh dhe shumë i mirë ka marrë frymë thellë dhe e ka nxjerrë ngadalë, dhe ti je aty në rrugën e asaj fryme, dhe ajo të kalon nëpër flokë, nëpër rrobat tua, nëpër mendjet tua. Era e lumit ka shijen e lagështirës dhe të drurit. Ti i shikon ato gjethe me dashuri, sepse kuptoni se edhe njeriu është kështu. Kemi brenda nesh gjethe të vjetra në gjethe të reja. Kemi brenda nesh faza të kaluara dhe faza që vijnë. Dhe gjithë kjo është bukuri. Gjithë kjo është jetë. Një gjethe e verdhë lirohet papritur nga dega e saj dhe fillon rrugëtimin e vet të fundit. Por jo me trishtim. Jo, kjo nuk është çast trishtimi. Gjethe bie me hir, duke u lëkundur anash si duke dansur, duke kapur dritën e fundit të mbrëmjes, duke ndjekur erën deri te lumi. Bie mbi ujë pa zhurmë, pa tronditje, dhe menjëherë fillon të notojë. Uji e merr dhe e çon ngadalë, me kujdes, duke ia treguar rrugën e re. Ti e ndjek atë gjethe me sytë e tu. E ndjek duke notuar, duke kthyer pak anash, duke u ndeshur me valë të vogla dhe duke vazhduar. Pastaj hyn pas kthesës dhe zhduket. Por ti e di se vazhdon. Ti e di se lumi do ta çojë deri diku, diku që ka kuptim, diku që ka nevojë për atë gjethe. Edhe ti je si ajo gjethe ndonjëherë. Edhe ty të çon rrjedha. Edhe ty të shpie diçka drejt, pa shpjegim, pa hartë, vetëm besim. Dhe kjo është mirë. Kjo është shumë, shumë mirë. Era qetësohet pak dhe gjethet bien sërish në heshtje. Lumi vazhdon. Zëri i tij mbush çdo cep të kësaj lugine, mbush çdo cep të mendjes tënde, duke e lënë pak vend për gjë tjetër. Dhe kjo është pikërisht çfarë ke nevojë. Të jesh i mbushur me tingullin e ujit derisa të mos ketë vend për asgjë. Ngadalë, sytë e tu fillojnë të bëhen të rëndë. Jo me forcë, jo me frikë, por me atë rëndësi të këndshme të lodhjes natyrale, të lodhjes pas shumë frymëmarrjesh të thella dhe shumë qetësie. Është rëndësi e mirë, rëndësia e relaksimit, rëndësia e trupit që thotë je i sigurt, mund të çlirohesh. Dhe ti e dëgjon atë zë, e dëgjon dhe i bindesh. Pranë lumit, pak më sipër nga ku ke qenë ulur, ekziston një formacion gurësh të mëdhenj që krijojnë një hapësirë të mbrojtur, gati si një dhomë e vogël natyrale, me mure gurësh dhe tavan qielli. Nuk është një shpellë e vërtetë, nuk është e errët dhe e ngushtë, por është diçka mes, Diçka e mbrojtur dhe e hapur njëheraz, si duar të hapura rreth teje. Ti vendos të shkosh atje. Hapat e tu janë të qetë mbi gurët e rrumbullakosur pranë bregut, dhe çdo hap tingëllon pak ndryshe, pak guri i lagur nën këmbën e majtë, bari i butë nën këmbën e djathtë. Toka e lirshme dhe e ngrohtë çdo tre hapa. Ti nuk. Mbulohe. Ndihet e ngrohtë mbi fytyrën tënde, e butë mbi duart tua, si një prehje e diçkaje të madhe dhe të mirë. Toka brenda asaj hapësire është e mbuluar me myshk të gjelbër, aq i butë sa që ndjenja e tij nën palmat e duarve tua është pothuajse si kadife. Ti e prek me gishtat, ngadalë, duke ndjerë çdo fije të tij të vogël dhe të hollë. Myshku ka moshë, ka histori, ka vendosur të jetojë pikërisht këtu, në këtë hije të butë, pranë këtij lumi. Dhe ai është lumtur, e di se është lumtur. Ndërsa qëndron aty, fillon të vëresh tingujt me shumë kujdes. Lumi është gjithmonë aty, si foni e asaj muzike, si baza mbi të cilën ndërtohet gjithçka. Por brenda atij zëri bazë, kur i vesh veshin me vëmendje, fillon të dëgjosh tinguj të tjerë, gurin e vogël që godet gurin tjetër lart nëpër rrjedhë, gurgullimën specifike rreth gurit të bardhë që ke parë më herët, zhurmën e lehtë e valëve të vogla që formohen dhe zhduken në anën e kundërt të lumit. Çdo tingull është i ndryshëm, çdo tingull ka historinë e tij, por bashkërisht ato janë si nota muzikore, jo nota ndonjë kënge të njohur, por diçka shumë më të rrallë dhe të çmuar, nota e botës natyrale, Melodi e pashkruar dhe e pakopjueshme. Ti mbyll sytë brenda asaj hapësire gurësh dhe botën e kupton me vesh, me hundë, me lëkurë, me atë ndjesinë e thellë që nuk ka emër, por gjithmonë di ku është shtëpia. Erë e myshkut, erë e lagështisë, erë e drurit të ngrohtë, erë e tokës pas shiut, erë e lumit, gjithmonë e lumit. Të gjitha këto era përzihen dhe bëhen diçka e vetme, diçka e veçantë për këtë vend, diçka që kurrë nuk do ta gjesh askund tjetër në botë. E megjithatë, ndihet kaq familjare, ndihet si kthim. Ndoshta kemi qenë aty më parë, ndoshta jo me trup, por me shpirt. Ndoshta ka vende në botë ku shpirti ynë di rrugën pa harta dhe pa udhëzime. Dhe lumi është njëri prej tyre. Gjithmonë ka qenë, gjithmonë do të jetë. Koha ndalohet pak brenda asaj shpelle drite. Ose ndoshta koha vazhdon, por ti nuk e ndjek më. Nuk ka rëndësi. Ke gjithçka që ke nevojë pikërisht tani, pikërisht këtu. Dhe kjo është mjaftueshme. Kur hap sytë sërish, qielli mbi ty ka marrë ngjyrat e mbrëmjes së hershme. Blu është thelluar, ka fituar një nuancë violece shumë të butë, si mëndafsh i hollë i shtrirë mbi kupën e qiellit. Yjet nuk kanë ardhur ende, por janë aty, të fshehur prapa asaj kaltërsie të thellë, duke pritur orën e tyre. Dhe diku larg, ku qielli takon malin, ka një vijë të hollë portokalli rozë, mbetja e fundit e diellit, e ëmbël dhe e tërhequr si dëshira e fundit e një dite të mirë. Lumi mbledh të gjitha këto ngjyra dhe i pasqyron. Sipërfaqja e tij bëhet si një pikturë e gjallë, portokalli. Ujë dhe qiell. Lart dhe poshtë. Largësia dhe afërsitë. Gjithçka e kundërt që është edhe e njëjtë. Ndoshta edhe brenda nesh është kësisoj. Gjithë ato gjëra që duken të ndryshme, ato frikra dhe ato shpresa, ato kujtime dhe ato ëndrra, ato dyshime dhe ato besime, ndoshta edhe ato janë si uji dhe qielli, gjëra të kundërta që bashkë krijojnë diçka të plotë. Edhe frymëmarrja jote është kësisoj, hyrja dhe dalja, Marrja dhe dhënia, mbushja dhe zbrazja. Dhe midis dy frymëve ka moment heshtjeje, shumë i shkurtër, por i pranishëm, moment kur nuk je as i mbushur as i zbrazur, as brenda as jashtë, moment kur thjesht je. Ato momente heshtjeje mes frymëve janë vendet ku prehesh me të vërtetë. Ato janë vendi ku jeton qetësia e vërtetë. Dhe sa herë që frymëmarrja jote ngadalësohet dhe thellohet, ato momente zgjasin pak, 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 derisa bëhen si një vend ku mund të qëndrosh. Si kjo shpellë gurësh pranë lumit, i mbrojtur dhe i qetë. Natën e parë të lumit, kur yjet fillojnë të shfaqen njëri pas njërit mbi kupën e qiellit, lumi nuk ndryshon. Vazhdon si gjithmonë. Nuk i intereson nata apo dita. Nuk i intereson stina apo moti. Ai thjesht rrjedh, i pandikueshëm dhe i bukur, duke kryer qëllimin e tij të thjeshtë dhe të madh, të lëvizë ujin nga lart poshtë, nga malet drejt detit, duke ushqyer gjithçka pranë tij gjatë rrugës. Kjo qëllim është aq i qartë, aq i pastër. Nuk ka dyshime. Nuk ka hezitim. Vetëm rrjedhja e vazhdueshme, e sigurt, e padëgjueshme në heshtje e madhe. Ti shikon qiellin dhe yjet që janë grumbulluar tani, duke bërë një tendë të ndritshme mbi gjithë këtë luginë. Ata janë të qetë, shumë të qetë, si lule të lehta të vogla të mbjellura në kopshtin e pamundshëm të qiellit. Çdo yll ka dritën e tij, çdo yll ka historinë e tij, dhe megjithatë ata bashkëjetojnë pa zhurmë, pa garë, duke i dhënë njëri-tjetrit hapësirë dhe dritë. Nën ata yj, pranë atij lumi, ti ke gjetur atë që ke kërkuar, ndoshta pa e ditur se çfarë kërkoje. Pastër, argjend i lëngshëm që rrjedh midis gurëve të zinj dhe të bardhë, duke krijuar pamje aq të bukur saqë dukesh sikur je brenda tabloje. Ti qëndron aty dhe shikon. Nuk ke nevojë të bësh asgjë tjetër. Nuk ke nevojë të mendosh për asgjë tjetër. Shikimi i lumit nën hënë është mjaftueshëm për të mbushur çdo hapësirë të brendshme me diçka të mirë. Diku larg, mbi pemët, dëgjohet zëri i një bufe. Jo i zhurmshëm, jo i frikshëm, vetëm ai zë i thellë dhe i qetë karakteristik i natës, i cili thotë, Nata është këtu, nata është e mirë, çdo gjë është siç duhet. Ti e dëgjon atë zë dhe ndihesh edhe më i qetë, edhe më i pranishëm në këtë moment unik. Nata e lumit ka aromën e vet. Gjithçka është pak më e lagët, pak më e freskët. Era ka pushuar pothuajse tërësisht dhe kjo mungesa e erës e bën ajrin të ndihet edhe më të pastër, edhe më të qetë. Çdo aromë është e qartë dhe e veçantë. Myshku mbi gur, uji, bari i ngrohtë. Diçka e ëmbël nga lule që nuk i ke parë kurrë, por ndjen se janë diku afër. Trupi yt po bëhet i rëndë me rëndesë të mirë. Jo të lodhjes, jo të sëmundjes, por të relaksimit të thellë, kur muskujt fillojnë të lirohen njëri pas njërit, kur çdo tension i vogël i fshehur shkon poshtë tokës si ujë pas shiut. Shpina jote është e lirë, shpatullat e tua janë të lira, qafa jote, duart tua, gjunjët e tu, çdo nyje dhe çdo muskul, të gjitha lirohen ngadalë, me durim, pa nxitim. Ti mbështetesh mbi myshkun e butë të tokës pranë lumit dhe shikon hënën. Ajo është lart tani, e bardhë dhe e qetë, duke i dhënë dritë gjithë botës, pa kërkuar asgjë në këmbim. Sa bujari, sa qetësi. Sytë e tu mbyllen pak nga pak, si perdet e buta të një dhome të ngrohtë. Nuk i mbyll me forcë, ata thjesht bien, si gjethet në vjeshtë, natyrshëm dhe butësisht, dhe bota e jashtme bëhet e errët, por bota e brendshme bëhet më e ndritshme, mbushur me imazhet e bukura të asaj mbrëmjeje, lumi argjend, hëna e bardhë, pemët e larta, gurët e rrumbullakosur, drita dhe hija, dhe zëri i ujit, të cilën edhe me sytë mbyllur e dëgjon qartë. Rrjedha vazhdon, gjithmonë vazhdon, dhe ty të merr me vete, ngadalë, me butësi, Lumi në ëndrrën tënde ka zërin e njëjtë si lumi i vërtetë. Kjo ndihet e rëndësishme. Zëri i ujit kalon nga bota reale në botën e ëndrrës pa ndryshim, si fija e artë që lidh dy vende, dy gjendje. Dy forma të qenies. Ti e dëgjon atë zë dhe ndihesh i lidhur me të dyja botët njëherazi. Pak më larg, lumi bën një kthesë të butë dhe prapa asaj kthese sheh dritë. Jo dritën e fortë e diellshme, por diçka shumë më delikate. Diçka si ndriçimi i agimit para se dielli të dalë, kur qielli bëhet i bardhë kaltër dhe bota ndihet ende gjysmë e fjetur, gjysmë e zgjuar. Ajo dritë të tërheq. Ti ecën drejt saj. Rruga pranë lumit ngjitet pak, kalon nëpër një pyll të hollë me pisha dhe bredha dhe ti ndjesh erën e tyre të fortë dhe të pastër, atë erë koniferesh që pastron mendjen dhe ajrin njëherazi. Nën pishë, ka lule të forta të kuqe dhe portokalli, kontrast i bukur me gjelbërinë e thellë të gjithë pyllit. Dhe pastaj, rruga hapet dhe sheh. Një fushë e vogël, e rrethuar nga pylli, e mbuluar me bar të gjatë dhe lule, dhe në mes të fushës, lumi kalon me qetësi të plotë, pothuajse i palëvizshëm, pothuajse si pasqyrë. Asnjë gur këtu, asnjë valë, vetëm ujë i pastër dhe i rrafshët, duke pasqyruar qiellin e agimit. Ti ulje pranë asaj pasqyre uji dhe shikon. Shikon qiellin në ujë, shikon pemët e pyllit të pasqyruara, shikon hënën e dobësuar tashmë, po zbehet me dalë-dalëje. Dhe pastaj, Shikon fytyrën tënde. Fytyra jote në pasqyrën e ujit është e qetë. E qetë thellë. Është fytyra jote siç duhet të jetë, siç është kur ke fjetur mirë dhe kur ke ëndërruar ëndrra të mira dhe kur zgjohesh në mëngjes me ndjenjën se gjithçka është mirë. Është fytyra jote e vërtetë, pa lodhje, pa shqetësim, pa ngutje. Ti shikon atë fytyrë dhe i buzëqesh, dhe ajo fytyrë në ujë të buzëqesh sërisht. Kjo është qetësia jote. Ato prralla janë sikur stela të mëdha të vendosura me dorë të qëndrueshme mbi tokën e pyllit. Dhe mes tyre, rruga rrjedh natyrshëm, si lumi mes gurëve, pa forcë, pa plan. Thjesht duke ndjekur rrugën e volitshme, rrugën e lehtë, rrugën e bukur. Pylli ka zërat e vet natën. Ndryshe nga zërat e ditës, zërat e natës janë më të thellë, më misterozë, por edhe ata të qetë dhe të sigurt. Dëgjohet cicërimë e një zogu nate diku lart. Dëgjohet fishkëllimë e lehtë e erës midis trupishteve. Dëgjohet gjithmonë. Lumi. Pak më larg tani, por gjithmonë i pranishëm, gjithmonë aty si drejtim dhe si qetësi. Nga pikat hënore mbi tokën e pyllit buron dritë e butë e bardhë. Dhe ato dritë i ndjek si harta e çuditshme, harta e pyllit tënd të brendshëm. Çdo njollë drite është njëri çast i qetë nga e kaluara jote, njëri moment i bukur dhe i harruar që flet lehtë nga thellësia e memorjes. Çasti kur ke qenë i lumtur, çasti kur ke qeshur pa arsye, çasti kur ke ndjerë se gjithçka ka kuptim. Ato çaste janë aty, të ruajtura në të si dritat hënore ruhen mes pemëve të pyllit. Ti ecën nëpër ato drita. Ato të prekin dhe kalojnë nëpër ty, si ujë i ngrohtë, si frymë diellit. Dhe çdo njollë drite të lë diçka prapa, njëfarë ngrohtësie, njëfarë kujtimi të mirë, njëfarë besimi. Pylli nuk ka fund dhe nuk ka fillim, si mendja, por ka qendër. Dhe qendra është gjithmonë e njëjtë, ajo heshtja e thellë, ajo dritë e butë, ajo ndjenjë e qenies plotësisht aty ku duhet të jesh. Ti arrin në qendrën e pyllit dhe ndalen. Gjithçka është shumë e qetë. Degët mbi kokën tënde mbajnë hënën si në një kornizë natyrale. Dhe hëna shikon poshtë tek ty me dritën e saj të butë dhe të qetë, plotësisht të rëndë, plotësisht e pranishme. Nën këmbët e tua, mushku është i trashë dhe i butë si jastëk. Ti uli, ngadalë, dhe shpina jote gjen mbështetje te trungu i madh i një peme të vjetër. Trungu është i ngrohtë e. Si i zërit të tij. Ndijoje. Buzëqeshi pak dhe lëre të kalojë. Jo sepse nuk do, por sepse tani ky çast është vetëm yt dhe ke nevojë për të. Lumi i mendimeve tuaja ngadalësohet. Gjethet bëhen më pak të shpeshta. Mes tyre ka hapësira gjithnjë e më të gjata. Ujë të pastër, sipërfaqe të qetë ku nuk notoni asgjë. Ato hapësira janë vendet tua të pushimit. Janë ndalesa e lumit para se të bëhet deti. Çdo frymëmarrje ndihmon. Hyr thellë ajrin dhe me të hyn qetësia. Dal ngadalë ajrin dhe me të del çdo tension i mbetur, çdo mendim i tepruar, çdo gjë që nuk duhet ta mbash. Hyrja, dalja, mbushja, zbrazja, është kaq e thjeshtë. Trupi e di, trupi gjithmonë ka ditur. Ekziston studimi i hershëm i heshtjes. Studiuesit e meditimit flasin shpesh për atë çast kur mendja kalon nga lëvizje në qetësi dhe ata e përshkruajnë si diçka papritur. Një herë janë zhurmë dhe pastaj heshtje. Por heshtja e vërtetë nuk është mungesa e zhurmës. Heshtja e vërtetë është diçka pozitive, diçka e pranishme, diçka që ke brenda teje si ujë nëntokësor, gjithmonë aty, duke pritur vetëm të gjendet. Ti ke gjetur atë burim sonte. Pranë lumit, nën hënë, Brenda pyllit të butë të ëndrrës, ti ke gjetur burim tëndin të heshtjes. Dhe tani ai buron lehtë, pa ndalim, pa frikë, duke mbushur çdo cep të mendjes dhe trupit me ujin e tij të ftohtë dhe të pastër. Mendja jote bëhet si sipërfaqja e lumit kur era ndalon. E lëmuar, e shndritshme, plot pasqyrim të botës rreth saj, por e qetë brenda vetes. Asgjë nuk e trazon, asgjë nuk e nxjerr jashtë vetes. Ajo thjesht është, plot dhe e plotë. Dhe brenda asaj qetësie, ti filloni të fundoseni. Jo me frikë, jo me hezitim, por me besim të plotë, si shpendi që mbyll krahët dhe lihet të çojë era, si gjethe që lihet ujit, si ylli kur hap sytë. Lulet e natës kanë një farë misteri. Ato janë zbuluar, por jo plotësisht. Ato janë të hapura, por ende mbajnë brenda vetes diçka. Midis luleve gjen gurë të vogël të rrumbullakosur, plotësisht të bardhë, pothuajse si ylli kishte rënë nga qielli dhe gjendur shtëpi këtu, mes luljes dhe ujit. Ti e mbledh atë gur ngadalë dhe e mban në shuplakën tënde. Është i ftohtë dhe i lëmuar dhe i plotë. Ndihet si diçka e lashtë, diçka që ka udhëtuar gjatë para se të gjendë këtu, në duart e tua. Gurët si ky mbajnë histori, historia e lumit, Historia e tokës, historia e ujit mbi to dhe diellit mbi to dhe natave mbi to. Dhe tani mbajnë edhe historinë e kësaj nate, historinë e duarve tua, historinë e këtij çasti. Ti vendos gurin butësisht mbi tokë, kthehesh në vendin e tij dhe vazhdon të ecësh nëpër kopsht, nëpër lule, nëpër natën e butë, nëpër kthesën e ëndrrës. Lumi të udhëzon. Lumi gjithmonë të udhëzon. Ekzistojnë brigjet e lumit që nuk i arrin kurrë me këmbë. Ato brigjet e largëta, të dukshme nga ana jote e lumit, plot me hije dhe dritë dhe mistere të buta. Gjethe ndryshe aty, yje ndryshe, erë ndryshe. Ti i shikon nga larg dhe ndjeni kureshtje, Por jo dëshirën e padurueshme, vetëm vëzhgimin e qetë, vetëm admirimin e thjeshtë. Brigjet e largëta përfaqësojnë ato gjëra të jetës që janë aty, por që nuk janë tuat ta kapësh sot. Ato janë ëndrrat e ardhshme, mundësitë e paprecizuara, udhëtimet e paprejtuara. Ato janë aty. Ti i sheh, dhe kjo mjafton. Nuk ke nevojë ta kapësh gjithçka që shikon. Nuk ke nevojë të arrish çdo brig tjetër. Ka vlerë të madhe në qëndrimin mbi bregun tënd, të shohësh botën nga vendqëndrimi yt unik, t'i njohësh perspektivën tënde si dhuratë dhe jo si kufizim. Lumi midis teje dhe brigjeve të largëta është gjerë, por jo i parehatshëm. Është hapësi e respektit, hapësi e marrëdhënieve me gjërat nga larg, hapësi ku fantazia lulëzon pa pasur nevojë të verifikohet apo provosh. Ndoshta ato brigje janë pikërisht siç i imagjinon, ndoshta janë ndryshe, por imagjinata jote e tyre është bukuri e vërtetë. Ti shikon brigjet e largëta dhe shef dritë atje mes pemëve, si zjarr i vogël dhe i ngrohtë. Dikush tjetër, ndoshta, ka gjendur edhe ata vendin e tyre, qetësinë e tyre, momentet e tyre pranë lumit. Ti ndihesh i lidhur me atë dritë të largët, me atë prani anonime dhe të ngrohtë. Nuk jeni vetëm, askush nuk është vetëm pranë lumit. Gjithë ata që kanë ndenjur pranë lumëve gjatë historisë njerëzore, ata peshkatarë dhe artistë dhe shpirtra të lodhur duke kërkuar paqe, Gjithë ata ndajnë me ty diçka. Ndajnë dashurinë për ujin, dashurinë për heshtjen, dashurinë për atë çast kur bota e jashtme tërhiqet pak dhe ajo e brendshme hap dyert e Brigjet e largëta humbasin në mjegull të butë të natës dhe ti kthehesh vëmendjen tënde tek bregu yt, tek uji pranë teje, tek gurët nën këmbët e tua, tek heshtja e madhe dhe e mirë rreth teje. Frymëmarrja jote është shumë e thellë tani. Është e thellë si lumi vetë. Lumi bën kthesa. Kjo është natyra e tij. Ai nuk shkon kurrë drejt nga fillimi në fund. Ai lëkundet dhe kthehet. Ai eksploron rrugë anësore dhe pastaj kthehet sërish te rruga kryesore. Ai kalon nëpër lugina dhe mes maleve, duke e gjetur gjithmonë rrugën e tij, me durim dhe me besim të plotë se do të arrijë. Jeta jote ka kthesa gjithashtu. Ke ardhur deri këtu nëpër rrugë që nuk ke pritur, ke kaluar nëpër vende që nuk i ke planifikuar, dhe megjithatë ke arritur pikërisht këtu, pikërisht tani, pranë këtij lumi, brenda kësaj qetësie. Kjo nuk është rastësi. Kjo është rrjedhja e natyrshme e gjërave. Çdo kthesë e lumit ka histori. Aty ku lumi kthehet, gurët janë të mëdhenj dhe të rrumbullakosur nga rrjedha e fortë e mijëra viteve. Uji duhet të punojë pak më shumë aty, të gjejë rrugë mes rezistencës, dhe ky punë krijon tingujt më të bukur, gurgullimat e thella, zhurma e valëve të vogla, bilbilima e ujit duke kërkuar çarje mes gurëve. Pastaj, pas kthesës, lumi zgjerohet dhe qetësohet. Energjia e shpenzuar te kthesa shndërrohet në gjerësi dhe qetësi. Pas çdo vështirësie, ka hapësirë. Pas çdo kthese, ka rrugë të lirë. Ti e di këtë. Trupi yt e di këtë. Shpirti yt e di këtë. Kthesa të formon, kthesa të lëmojnë si uji lëmon gurët. Çdo gjë e vështirë që ke kaluar, çdo moment kur nuk dije si do të dilte, çdo natë kur heshtja brenda teje nuk gjendej dot, ato të kanë bërë pikërisht atë që je, dikë i lëmuar dhe i qetë, dhe aftë të ulesh pranë lumit dhe ta dëgjosh. Dhe tani je ulur, dhe tani po dëgjon, dhe kjo është arritja e vërtetë. Uji kalon pranë teje pa ndalur, pa shikuar pasa, pa hezitim. Ai e ka kryer punën e tij, ka kaluar kthesën e tij, dhe tani rrjedh i lirë dhe i qetë, drejt vendit tjetër. Ti e ndjek me sy derisa rrjedha largohet pas kthesës tjetër, dhe pastaj ka vetëm ujin afër teje, çka ende rrjedh, çka ende tingëllon, çka ende ekziston. Gjithçka që ka ikur, ka ikur bukur, gjithçka që qëndron, qëndron bukur, dhe gjithçka që vjen, do të vijë bukur. Lumi e di këtë, Dhe sonte edhe ti e di. Ka një mënyrë dëgjimi që zakonisht nuk e praktikojmë. Dëgjojmë zakonisht me një qëllim, të kuptojmë fjalët, të ndjekim konversimin, të marrim informacion. Por ekziston tjetër lloj dëgjimi, dëgjimi i thellë, dëgjimi pa qëllim, dëgjimi ku veshi bëhet si det dhe tingujt bien në të pa u filtruar dhe pa u gjykuar. Sonte. Mbyll sytë edhe pak, aq sa bota e jashtme bëhet pak e paqartë, pak abstrakte, dhe le veshët e tu të bëhen i vetmi lidhje me botën. Dëgjo. Thjesht dëgjo. Lumi është shtresa e parë. Zëri i tij i vazhdueshëm, ai fond i qëndrueshëm, ai ritëm i lashtë. Nëse e dëgjon me vëmendje, fillon ta ndash zërin e lumit në komponentët e tij, gurgulimat e thella të rrjedhës kryesore, bilbilimat e hollë ku uji kalon nëpër çarje të vogla, pluskimin e butë të ujit që arrin bregjet, shushurimën e lehtë të sipërfaqes kur era e lehtë kalon mbi të. Pastaj shtresa e dytë, pylli, gjethet që lëvizin, degët që fërkojnë butësisht njëra-tjetrën, shushurima e vazhdueshme e jetës bimore, aq e qetë sa që duhet vëmendjen e vërtetë ta dëgjosh. Por kur e dëgjon, është gjithmonë aty, një muzikë bazë e botës natyrale. Shtresa e tretë, jetët e vogla, zëri i insekteve natës, ai tingulli i vazhdueshëm dhe i natyrshëm i qenieve të vogla që janë zgjuar kur ne flemë. Ata nuk flasin për ne, ata thjesht jetojnë, thjesht këndojnë, thjesht ekzistojnë me gjithë zërin e tyre të vogël dhe të ndershëm. Dhe pastaj shtresa e katërt, ajo e fshehur, heshtja. Heshtja nuk është mungesa e zërit. Heshtja është shtresa mbi të cilën ndërtohen të gjitha zërat e tjerë. Heshtja është themeli, është kanava, është uji i qetë nën sipërfaqen plot lëvizje. Kur mëson ta dëgjosh heshtjen, gjithçka tjetër merr dimensionin e dytë. Ti dëgjon tani me të gjitha shtresat, lumë, pyll, jetë e vogël, heshtje. Dhe zërat bashkohen në njësi, si instrumentët e orkestrës, çdo njëri me zërin e vet, por të gjitha bashkë duke krijuar diçka të tërë dhe të bukur. Ky është muzika e natyrës, dhe ti je pjesë e saj. Frymëmarrja jote është instrumenti yt, ritmi yt, kontributi yt i qetë i asaj simfonie të madhe. Hyr ngadalë, dal ngadalë, dhe dëgjo. Thjesht dëgjo. Mendja jote bëhet e qetë si liqeni i thellë pas stuhisë. Asnjë valë, asnjë trazim, vetëm sipërfaqja e lëmuar, pasqyrimi i qiellit me yje dhe thellësia e pamatshme nën sipërfaqe. Kjo thellësi brenda teje e pret, gjithmonë ka pritur, sonte të ka gjetur. Ti thith ato aroma pa menduar shumë. Ato hyjnë dhe pastrojnë. Pastrojnë diçka të thellë. Pastrojnë lodhjen e grumbulluar të ditëve të kaluara. Pastrojnë pluhurat e mendimeve të shumta. Pastrojnë papastërtinë e zhurmës dhe nxitimit. Çdo frymëmarrje e natës pranë lumit është si larje e brendshme. Shikimi i lumit nën hënë është gjithashtu pastrim. Shikim kaq të pastër, kaq larg interesave dhe qëllimeve të vogla, kaq afër asaj që është thjesht e bukur dhe thjesht e vërtetë. Kur shikon lumin e mesnatës, harron problemet e vogla. Ato bien në perspektivë, ato tkurren, ato vënë në vendin e duhur, janë të vogla, janë të kapërcyeshme, janë çastjore para eternitetit të ujit dhe gurëve dhe yjeve. Dhe kjo realizim nuk të bën të ndihesh i vogël, jo, të bën të ndihesh i çliruar, i çliruar nga rënda e gjërave që nuk kanë rëndësinë që u kemi dhënë. I çliruar të jesh i madh në gjërat që vërtet kanë rëndësi, çastin e tashëm, frymëmarrjen, dashurinë, qetësinë. Lumi i mesnatës ta dhuron atë liri, pa fjalë, pa mësim, pa filozofi, thjesht me praninë e tij, thjesht me rrjedhën e tij, thjesht me heshtjen e tij të ndritshme. Ti qëndron aty, i çliruar dhe i plotë. Nën hënën e plotë, pranë lumit argjend, dhe ndjen diçka që nuk ka emër, por gjithmonë ka qenë e vërteta jote thelbësore, se je i mirë, se je i sigurt, se je mjaftueshëm, se gjithçka do të jetë mirë. Ka çaste kur brenda nesh lind diçka si agim, jo si mendim i ri ose realizim i madh, thjesht si ndjenjë e lehtë, ndjenjë e hapjes, ndjenjë e diçkaje duke u kthjellur pas mjegullës. Dhe ato çaste ndodhin zakonisht kur je plotësisht i qetë, kur je pranë ujit ose pranë natyrës, kur ke dhënë leje mendjes tënde të ushtrojë të drejtën e saj për qetësi. Sonte, pranë lumit, brenda ëndrrës dhe jashtë ëndrrës njëherazi, Ti ndjen atë agim të brendshëm. Nuk është diçka dramatike, nuk është zbulim i madh. Agimi i brendshëm nuk zgjon, ai thellohet. Ai të çon edhe pak më thellë në pushim, edhe pak më thellë në qetësi, edhe pak më thellë në shtresat e rehatisë ku trupi dhe mendja bashkërisht gjejnë rigjenerimin e tyre natyral. Uji ka memorie. Jo si memoria jonë, jo si kujtimet me fytyra dhe fjalë dhe emocione, por memoria e rrugës, memoria e tokës nëpër të cilën ka kaluar, memoria e gjithçkaje që ka larë dhe çuar tutje. Lumi ky ka kaluar nëpër male, ka marrë me vete mineral nga shkëmbinjtë e lashtë, grimca të vogla të historisë gjeologjike, thellësinë e tokës. Ka kaluar nëpër fusha ku bari i gjatë e ka preshur sipërfaqen dhe ka lënë aromën e tij. Ka kaluar pranë pemëve të vjetra, rrënjët e të cilave e kanë preshur dhe e kanë pirë dhe e kanë kthyer sërisht të pastruar. Ka kaluar nëpër vende ku askush nuk ka vendosur kurrë këmbë dhe kjo mbart diçka shenjte. Dhe tani kalon pranë teje. Mbart me vete gjithë atë histori dhe e kalon pranë teje pa ta treguar me fjalë, por ti ndjen diçka, ndjen lashtësinë, ndjen madhësinë e qetë, ndjen se je i lidhur me diçka shumë më të madhe se koha dhe hapësira e kësaj nate. Ne jemi të bërë nga uji. Kjo nuk është metaforë, kjo është fakt themelor i biologjisë sonë. Trupi ynë është kryesisht ujë, gjaku ynë rrjedh, lotët tona rrjedhin, mendjet tona rrjedhin. Ne jemi lumenj të gjallë, duke transportuar jetë dhe ngrohje dhe kuptim nga njëri çast te tjetri. Kur qëndron pranë lumit, qëndron pranë vetes. Uji jashtë dhe uji brenda, njihen. Ata kanë gjuhën e njëjtë, gjuhën e rrjedhës, gjuhën e qetësisë, gjuhën e vazhdueshme dhe pafund. Ti vendos dorën sërisht në ujë. Ngadalë. Uji i ftohtë të prek me të njëjtën butësi si herën e parë. Dhe ti ndjen atë njohje. Dorën tënde dhe lumit, gjakun tënd dhe ujit, vullnetin tënd qetësues dhe rrjedhën e pandëshiruar. Gjithçka e njëjtë. Gjithçka e lidhur. Gjithçka e bukur. Tërhiqe dorën ngadalë dhe shiko pikët e ujit mbi lëkurën tënde. Ato shkëlqejnë si yjet e vegjël nën dritën e hënës. Çdo pikë është e plotë, e rrumbullakosur, e bukur. Çdo pikë është njëherësh uji i lumit dhe diçka e jotja tani. Mban çastin e kontaktit, mban kujtimin e atij takimi mes teje dhe rrjedhës. Pastaj ato pikë bien, njëra pas tjetrës, kthehen te lumi i tyre. Dhe ti mbetesh me atë ndjenjën e kontaktit, me atë. Sa do të ishte mirë të ishe kësisoj ndonjëherë. I lirë të lëvizësh me gjithçka ndodh, pa ngurtësi, pa rezistencë, pa nevojën e kontrollit. Thjesht duke qenë i pranishëm dhe i lëvizshëm si barishtja e natës pranë lumit. Barishtja e natës ka aromë të veçantë. Kur do e shtypje pak midis gishtave, do lëshonte erë të fortë dhe të gjelbër, erë të tokës dhe të jetës vegjetale, erë primitive dhe pastruese. Por ti nuk e shtyp, thjesht kalon pranë saj duke e vëzhguar, duke e respektuar, duke i lënë hapësirën e saj. Respekti ndaj çdo gjëje të gjallë është diçka që natyra e mëson pa fjalë. Lumi respekton gurët duke i rrethuar ata. Pemët respektojnë njëra-tjetrën duke lëshuar hapësirë për rrënjët. Barishtja respekton erën duke lëvizur me të. Dhe ti, sonte, respekton gjithçka duke qëndruar qetë dhe duke shikuar. Kjo është forma më e lartë e vëmendjes, vëmendja që nuk ndërhyn, vëmendja që thjesht shikon dhe ndjek, vëmendja e dashurisë. Diku në thellësinë e lumit, aty ku uji është më i thellë dhe më i qetë, ndodhet guri i madh. Nuk e shef mirë nga sipërfaqja, por e ndjen praninë e tij. Lumi kalon mbi të me respekt, me ndryshim të lehtë të rrjedhës, me valë të vogla sipërfaqësore që e shpallnin ekzistencën e tij të fshehur. Ky gur ka qenë nën ujë shumë gjatë. Është larë çdo ditë, çdo orë, çdo çast. Sipërfaqja e tij është absolutisht e lëmuar, absolutisht e pastër, absolutisht e refinuar nga kontakti i gjatë me ujin. Nuk ka asgjë të tepërt mbi të. Nuk ka asperitete, jo cepa të mprehtë, jo mbetje të papërdorshme. Ka vetëm thelbin e tij, formën e tij thelbësore, bukurinë e tij të zhveshur. Njeriu bëhet kësisoj pas shumë vitesh jetës të jetuar me vëmendje, pas shumë rrjedhave dhe kthesave dhe momenteve pranë lumit, pas shumë frymëmarrjeve të thella dhe heshtjeve të qëllimshme, pas shumë natësh si kjo natë kur lë gjithçka e tepërt të largohet me rrjedhën dhe mbetesh vetëm me thelbin tënd. Thelbi yt është i mirë. Është i mirë dhe i fortë dhe i qëndrueshëm si ai gur nën ujë. Mund të mos e shohësh çdo ditë, mund të mbul. Lumi vazhdon, i pandikueshëm nga ora. Rrjedha e tij nuk di për orë apo minute. Ajo di vetëm për ujin dhe gurin, dhe shkëmbin dhe tokën, dhe drejtimin poshtë, gjithmonë poshtë, gjithmonë drejt. Kaq herë kur je zgjuar gjatë natës dhe nuk gjeje dot gjumë, ke dëgjuar tinguj nate. Trafiku larg, llampa e rrugës, fraza të gjysmëdëgjuara nga dhoma tjetër. Por sonte, tingujt janë ndryshe. Sonte tingujt janë të natyrës, Dhe ata janë si ilaç, lumi, zogu, barishtja, heshtja. Dëgjo tani me shumë kujdes atë heshtje midis zërave. Midis gurgulimave të lumit dhe bishtit të zogjve, ka moment zero, moment kur asgjë nuk tingëllon, moment kur bota merr frymë. Ai moment është i shkurtër, por nëse e kap, Nëse i ve veshin me vëmendje, zgjat. Zgjat brenda teje si unaza mbi ujë zgjaten pasi guri bie. Ato momente heshtjeje janë hapësirat ku gjumi banon. Gjumi nuk vjen me forcë, nuk vjen kur e kërkon me ngutësi. Gjumi vjen kur hapësirat e heshtjes brenda teje bëhen gjerë dhe të ngrohta. Kur trupi e njeh mjedisin si të sigurt, kur mendja gjen thelbin e qetë dhe vendoset mbi të si zog mbi degë. Ti po e gjen atë hapësirë tani. Ndjen se ajo zgjerohet me çdo frymëmarrje, me çdo tingull të lumit, me çdo moment të qetë të kësaj nate. Gjumi është duke ardhur, jo me nxitim, me hir të butë dhe të sigurt, si agimi që buron ngadalë nga horizont. Lëre të vijë, nuk ke nevojë ta ndihmosh, nuk ke nevojë të bësh asgjë. Thjesht dëgjo lumin, thjesht ndje ngrohtësinë e natës, thjesht leje trupin të rëndohet me rëndësinë e mirë të relaksimit. Gjithçka është mirë, gjithçka është e sigurt, Gjithçka është siç duhet. Uji i lumit ka ardhur nga lart, nga mali, nga bora e shkrirë dhe nga shiu i pranverës. Ka qenë fëmijë dikur, pikë bore mbi majën e malit, kristal i vogël dhe i bardhë, pa histori, pa udhëtim. Pastaj bora u shkri dhe pika u bashkua me pika të tjera dhe u bë rrjedhë e vogël nëpër shkëmbinj, e freskët dhe e vrullshme dhe e lumtur. Çdo rrjedhë e vogël u bashkua me të tjera dhe u bë lum i vogël, dhe lumet e vegjël u bashkuan dhe u bënë ky lum, ky lum i qetë dhe i madh dhe i dijshëm që kalon pranë teje sonte. E gjithë rruga nga maja. Dhe si uji, edhe ne vazhdojmë. Vazhdojmë të bashkohemi. Të rrjedhim, të formohemi nga rruga jonë, duke u bërë gjithnjë e më të mëdhenj, gjithnjë e më të qetë, gjithnjë e më afër detit të madh të kuptimit, ku të gjitha lumenjtë arrijnë në fund. Por deti mund të presë. Tani ka vetëm lumi dhe bregu, dhe nata dhe qetësia. Tani ka vetëm frymëmarrjen tënde dhe zërin e ujit dhe heshtjen e madhe dhe të mirë. Çdo gjë tjetër mund të presë. Pemët pranë lumit kanë rrënjë të gjata. Ato zgjaten thellë në tokën e lagët, duke ndjekur ujin nëntokësor, duke e gjetur atje ku nuk duket nga sipërfaqja. Rrënjët e pemëve janë udhëtarë nëntokësorë, aventurierë të qetë të botës nën tokë, duke eksploruar çarjet e shkëmbit dhe shtresat e argjilës dhe brezat e rërës derisa gjejnë ujin. Kur shikoni pemën, shihni gjysmën e saj. Gjysma tjetër është e fshehur, e zhytur, e brendshme. Gjysma e sipërme shikon diellin, kap dritën, frymëzon, lëviz me erën. Gjysma e poshtme qëndron e qetë, e vendosur, duke ushqyer gjithçka lart. Ti ke edhe dy gjysma, ajo e jashtme, e dukshme, gjithçka bëni dhe thuani dhe ndërvepron me botën, dhe ajo e brendshme, e fshehur, rrënjët e tua, vlerat, dashuritë, besimet, ato gjëra themelore që mbajnë gjithçka tjetër lart. Rrënjët e tua janë të thella dhe të forta. Ato i kanë gjetur ujërat nëntokësorë, burimet e qëndrueshme të ushqyesit, ato gjëra që nuk thahen edhe kur vera është e gjatë dhe e vështirë. Ke rrënjë, ke themele, ke qendrën e sigurt brenda vetes ku gjithmonë mund të kthehesh. Sonte, pranë lumit, ndjen ato rrënjë, ndjen lidhjen me tokën, lidhjen me historinë tënde, lidhjen me çdo gjë që të bën ty. Dhe ajo lidhje ndihet si qetësi, ndihet si siguri. Ti dëgjon atë muzikë tani. E dëgjon me çdo qelizë të trupit tënd, me çdo fibër të qenies tënde. Uji flet dhe trupi yt kupton, ndonëse nuk ka fjalë, ndonëse nuk ka kuptim të shpjegueshëm. Ka kuptim tjetër, kuptim i ndjenjës, kuptim i gjashtë shqisave, kuptim i asaj gjëje brenda nesh, që është para fjalëve. Melodia e lumit ngadalësohet pak në imagjinatën tënde. Jo sepse lumi ngadalësohet, por sepse ti ngadalësohesh. Perceptimi yt ngadalësohet. Koha brenda teje ngadalësohet. Dhe kur koha ngadalësohet, çdo notë e asaj melodie bëhet e dëgjueshme. Çdo tingull i veçantë fiton peshën e tij. Çdo heshtje midis notave bëhet e pranishme dhe e çmuar. Kjo është muzika e shpirtit. Ti ecën mbi sipërfaqen e lumit smerald dhe çdo hap krijon unaza të lehta, unaza që zgjerohen dhe zgjerohen deri sa humbin në largësi. Gjithçka është aq e butë, gjithçka është aq e mirë, gjithçka buzëqesh me ty. Pastaj ëndrra bëhet edhe pak më e mjegullt, si muzikë që vjen nga dhoma tjetër, e dëgjueshme, por jo e qartë, dhe ti je mes dy botëve, mes gjumit dhe zgjimit, mes ëndrrës dhe realitetit. Dhe të dyja janë të mira, dhe të dyja janë të tua. Shumë orë kanë kaluar pranë lumit. Nata është duke thyer lehtë, duke u hapur si buton luleje i ngadaltë. Qielli nuk është akoma blu, por nuk është as i zi. Është ngjyrë indigo e thellë, blu vjollcë e imtë, ngjyrë e asaj ore magjike kur bota është mes. Yjet fillojnë të zbehen njëri pas njërit, jo duke u shuar, por duke u tërhequr, duke u tërhequr prapa perdes së ardhur agimit. Ata do të jenë aty edhe nesër, ata gjithmonë do të jenë aty, vetëm e shkëlqejnë dritën e tyre kur bota u lë hapësirë. Lumi shikon agimin si çdo herë tjetër, me të njëjtën qetësi, me të njëjtën rrjedhë, pa ngacmim dhe pa ndryshim. Agimi apo nata, gjithçka është njëlloj për Lumën. Ai kalon nëpër të gjitha, i pandikueshëm dhe i bukur, duke mbajtur vazhdimësinë e tij të shenjtë. Por ti e ndjen agimin ndryshe, e ndjen si diçka të veçantë, si premtim të ri, si faqe e bardhë pas faqesh plot shkrime. Agimi është shansi, agimi është mundësia, agimi është gjithmonë aty për ata që qëndrojnë zgjuar mjaftueshëm ose zgjohen me besim mjaftueshëm. Ngjyrat e agimit fillojnë ngadalë, nga indigo kalon në blu të hapur, pastaj kaltër i gjallë, pastaj pak ngjyrë kremi afër horizontit dhe pastaj linja e parë e artë thin si fije mëndafshi mbi majën e malit të largët. Ajo vijë e artë rritet ngadalë, zgjerohet, bëhet dritë portokallie e ngrohtë, bëhet agim i vërtetë, dhe me të bota ngjyroset sërisht. Pemët marrin gjelbërimin e tyre, gurët marrin ngjyrën e tyre, lumi merr dritën e tij, Dhe gjithçka rilindet për një herë tjetër, ngjyrë pas ngjyre, dritë pas drite. Zogjtë fillojnë pak para agimit. Fillimisht njëri, i vetëm dhe i guximshëm, pastaj dy, pastaj dhjetë, pastaj gjithë korusi i mëngjesit, i madh dhe i lumtur dhe plot energji të natyrshme. Ata nuk dinë për lodhje të mbrëmjes, ata dinë vetëm për mëngjesin, vetëm për dritën, vetëm për këngën. Ti dëgjon ata zogj dhe diçka brenda teje lëviz ngrohtë, diçka si mirënjohje. Mirënjohja është si vesa e mëngjesit, e imët dhe e bollshme dhe e pastër, E pranishme kudo kur mëngjesin shkon. Rraza e parë e diellit tek lumi. Ky çast është unik çdo ditë dhe shumë pak njerëz e shohin, shumë pak njerëz janë zgjuar në kohën e duhur ose pranë lumit të duhur, por ti je aty dhe ti e sheh. Drita prek ujin dhe uji ndizet. Papritur, kjo rrjedhë e zakonshme argjendtë dhe e heshtuar, bëhet diçka tjetër. Bëhet fill ari të gjallë, bëhet dritë e lëngshme, bëhet kuptim i dritshëm i të gjitha gjërave. Çdo valë e vogël pasqyron diellin dhe e shumëzon atë. Mijëra diej të vegjël mbi sipërfaqen e lumit, duke u ndezur dhe shuar çdo çast, duke krijuar spektakël natyral që asnjë artist nuk mund ta imitojë me besnikëri. Ti e shikon atë spektakël pa lëvizur, pa folur, pa menduar. Thjesht shikon. Thjesht ndjen. Thjesht merr frymë. Thjesht je. Kjo është qetësia e vërtetë, jo mungesa e gjërave, por plotësia e çastit, jo heshtja e zbraztësisë, por heshtja e plotësisë, jo qetësia e indiferencës, por qetësia e dashurisë së thellë ndaj gjithçkaje. Drita mbi ujë është dhuratë. Çdo mëngjes kjo dhuratë ofrohet sërisht, pa kusht, pa çmim, pa kërkesë. Natyra është bujare pafundësisht, nëse ka sytë për ta parë dhe zemrën për ta pranuar. Ti e pranon. Ti e pranon me çdo qelizë të trupit tënd, me çdo fije të qenies tënde. E pranon me falënderim të qetë, me gëzim të thellë, me dashurinë e thjeshtë të qenies të pranishëm. Lumi vazhdon, dielli vazhdon, dhe ti vazhdon. Tani je plotësisht i qetë. Qetësia jote nuk është e detyruar, nuk është e simuluar, nuk është rezultat i përpjekjeje. Është qetësia natyrore e trupit dhe mendjes që kanë gjetur vendin e tyre të pushimit. Trupi yt ndihet i rëndë me rëndesën e mirë. Jo rëndesa e lodhjes, jo rëndesa e vuajtjes, por rëndesa e relaksimit të plotë, kur çdo muskull ka dhënë tensionin e tij dhe ka liruar frenat e tij, kur çdo një ka çliruar energjinë e ngjeshur, kur çdo qelizë ka gjetur qetësinë e saj. Frymëmarrja jote është e thellë dhe e ngadaltë, dhe e rregullt si rrahja e zemrës të universit. Çdo frymë hyrëse sjell oksigjenin dhe qetësinë dhe ngrohtësinë e mëngjesit. Çdo frymë dalëse largon çdo mbetje të tensionit, çdo grimcë të shqetësimit, çdo gjë që nuk i takon kësaj qetësie. Zëri i lumit është i njëjtë dhe gjithmonë i ndryshëm. Ai ka qenë aty gjatë gjithë natës, i qëndrueshëm dhe i besuar, si miku i mirë që rri pranë teje pa bërë zhurmë, pa kërkuar asgjë, thjesht duke qenë aty. Je e falenderuar, lumë. Je e falenderuar, natë. Je e falenderuar, qetësi. Gjithë bota është aq e qetë tani. Gjithë universi duket sikur frymon me ty, sikur ka gjetur ritmin tënd dhe e ndjek, sikur yjet dhe lumi dhe pemët dhe barishtja të gjitha rrëmbehen nga fryma jote e thellë dhe lëvizin me të. Ky është pushimi i madh. Pushimi që pason çdo udhëtim. Pushimi i merituar. Pushimi i dhuruar. Pushimi që sjell rigjenerimin dhe rilindjen dhe energjinë e re për çdo gjë që pret. Ti po fjesh. Jo me forcë. Jo me vendim. Thjesht sepse trupi dhe mendja janë gati. Thjesht sepse çdo gjë ka ardhur në vendin e vet si gurët e rrumbullakosur të lumit. Thjesht sepse kjo është rrjedha natyrale e gjërave. Ditë, natë, zgjim, gjumë, frymë, pushim. Gjumi po vjen si uji që mbush ngadalë një pellg të vogël pranë bregut. Ngadalë dhe me qetësi, pa zhurmë, pa shpejtësi, thjesht duke u mbushur pak nga pak nga pak, derisa është i plotë. Kur gjumi arrin, ai nuk vjen si errësirë, vjen si dritë e butë, dritë rozë e brendshme, si drita kur mbyll sytë dhe dielli ende është i pranishëm, si ngrohtësia e gjelbër ari kur je nën pemë dhe rrezet kapin fytyrën tënde nëpër gjethe. Brenda asaj drite të brendshme, lumi vazhdon. Edhe aty, edhe në shtresat e para të gjumit, lumi është i pranishëm, si zë bazë, si fundamenti i gjithçkaje, si melodia që nuk ndalet kurrë. Ti fundosesh ngadalë, shtresë pas shtrese, si uji kur depërton nëpër rërë ngadalë dhe me durim drejt shtresave të thella të tokës. Çdo shtresë është pak më e ngrohtë, pak më e qetë, pak më larg zhurmës dhe larg ngutjes dhe larg gjithçkaje që nuk është pushim i thellë dhe i mirë. Shtresa e parë, trupi qetësohet plotësisht. Duart e tua janë të rënda dhe të buta, Këmbët e tua janë të qeta dhe ngrohta. Shpina jote ka gjetur rehatinë e saj të plotë. Fytyra jote është e lirë nga çdo tension, çdo muskull i lëshuar, çdo rrudhë e zhdukur, çdo shprehje e braktisur. Thjesht fytyrë e qetë, fytyrë e fjetur, fytyrë e paqes. Shtresa e dytë, Mendja zbardhet. Jo errësohet. Zbardhet. Si tabela pas fshirjes. Si qiell pas reve. Si ujë pas turbullirës. Mendime ka akoma, por janë si predha të lehta në fund të lumit. Të shikueshme, por të paarritueshme. Të pranishme, por jo të zhurmshme. Ato janë aty, dhe kjo është mirë. Ato thjesht janë dhe nuk kërkojnë asgjë. Shtresa e tretë, ndjenjat bëhen si re të lehta, pothuajse të paprekshme. Nuk janë të shterrura dhe nuk janë të mbyllura, janë thjesht të qeta, të vendosura, të sigurta. Nuk ka ankth, Nuk ka shqetësim, nuk ka asgjë të pazgjidhur që ngul këmbë të zgjohesh. Ka vetëm paqja, Ka vetëm butësia, ka vetëm ajo gjendje e lumturisë së thjeshtë të qenit i mirë dhe i sigurt. Shtresa e katërt, kufijtë midis teje dhe botës bëhen të butë. Ti nuk dini më se ku mbarojnë duart e tua dhe ku fillon jastëku, ku mbaron trupi yt dhe ku fillon shtrati, ku mbarojnë mendimet e tua dhe ku fillon ëndrra. Gjithçka është e butë dhe e rrjedhshme, si uji me ujin, si era me erën. Dhe në atë gjendje, lumi vazhdon të rrjedhë, aq afër sa ndjej freskinë e tij, aq real sa dëgjon gurgullimet e tij, aq i mirë sa e di se gjithmonë do të jetë aty kur të hapësh sytë sërisht. Thellë nën sipërfaqen e lumit, aty ku drita e diellit arrin vetëm si dritë e filtruar dhe e zbehur, qëndron qetësia absolute e ujit të thellë. Sipërfaqja mund të ketë valë dhe lëvizje. Sipërfaqja ndikohet nga era dhe nga guri që bie dhe nga rrymat e ajrit. Por thellë, shumë thellë, gjithçka është e qetë. Gjithçka është e palëvizshme. Gjithçka është paqe. Kjo qetësi e thellë e ujit është gjendja ku ti po shkon tani. Jo nëpër ujë, por brenda vetes, drejt shtresave të thellave të qenies tënde, atje ku asgjë sipërfaqësore nuk arrin, atje ku vetëm thelbi jeton. Rruga drejt atij thellimi është e njohur tani. E ke bërë sonte. Hap pas hapi, shtresë pas shtrese. Ke mësuar rrugën, ke ndjerë shtegun, ke besuar drejtimin. Dhe çdo herë do ta gjesh më lehtë, çdo herë rruga do të jetë pak më e qartë, pak më e besueshme. Sepse rruga drejt qetësisë është brenda teje. Nuk kërkon udhëtim të gjatë, nuk kërkon vend të veçantë, nuk kërkon kushte perfekte. Kërkon vetëm vendim të butë të lirohesh, frymëmarrje të thellë dhe besimin se gjithçka është mirë. Gjithçka është mirë. Trupi yt e di këtë. Ndjen se çdo funksion i tij është duke u bërë me hir dhe me qetësi. Zemra rrah me ritmin e saj natyral, të qetë dhe të qëndrueshëm si lumi. Mushkëritë zgjerohen dhe tkurren me lehtësi, pa përpjekje, si balonat e buta të ajrit të pastër. Gjaku rrjedh nëpër trupin tënd, si lumi nëpër luginën e tij, duke çuar ngrohtësi dhe ushqyerje dhe jetë deri tek çdo qelizë e vogël. Çdo qelizë e trupit tënd sonte marr rigjenerimin e saj. Çdo fije nervore qetësohet, çdo muskull çlirohet, çdo organ kryen punën e tij me qetësi dhe me efiçencë. Trupi është i mrekullueshëm kur i lejon të punojë, kur i heq ngarkesën e stresit, kur i jep qetësinë dhe pushimin që meriton. Ti e ke bërë këtë sonte. I ke dhënë trupit tënd dhuratën e qetësisë. I ke dhënë mendjes tënde dhuratën e pushimit. I ke dhënë shpirtit tënd dhuratën e lumit dhe natës dhe yjeve dhe agimit. Dhe tani, thellë brenda ujit të qetë të brendshëm, pushon. Lumi sonte të çon në një ëndërr të fundit, ëndrrën e tretë dhe më të thellë, ëndrrën që vjen vetëm kur je plotësisht, tërësisht, absolutisht i relaksuar. Në ëndrrën e tretë, lumi rrjedh nëpër një luginë që nuk e ke parë kurrë më parë dhe megjithatë e njeh menjëherë. Është lugina e Floridit, jo florir metalik dhe i ftohtë, por florir i ngrohtë dhe i gjallë. Dritë e ari e mbrëmjes vonë, kur dielli është afër horizontit dhe gjithçka është ngjyrë mjalti dhe amber. Bari i luginës është i gjatë dhe i artë. Pemët rreth luginës kanë gjethet e kthyera nga ari. Edhe gurët e lumit janë të argjend ari nën atë dritë. Edhe uji ka ngjyrë metali të shkrirë dhe të ëmbël. Ti ecën nëpër atë luginë dhe ndjeni diçka kaq të ëmbël brenda gjoksit, diçka si dashuri për gjithçka, diçka si njohje e thellë, diçka si kthim. Kjo është lugina ku gjithmonë ke dashur të shkosh, ndonëse nuk e dije. Kjo është vendi ku shpirti yt ka shtëpinë e verës, shtëpinë e pushimit, shtëpinë e gëzimit të thjeshtë. Lumi i luginës Floride. Është i gjerë dhe i qetë. Sipërfaqja e tij është si pasqyrë ari. Ti uli pranë tij dhe shikon reflektimin tënd. Fytyra jote në ujin e artë duket si pikturë e vjetër, si portret i bërë me dashuri nga dikush që të njeh mirë. Është fytyra jote, por e bukur në mënyrën e qetësisë, e bukur me dritën e pushimit, e bukur me gëzimin e thjeshtë të ekzistencës. Ti buzëqeshësh lehtë ndaj asaj fytyrës dhe ajo buzëqesh sërisht. Dhe atë çast, gjithë lugina ndriçon pak më shumë. Sikur buzëqeshja jote ka shtuar dritën e mbrëmjes. Sikur gëzimi yt i vogël dhe i thjeshtë ka bërë botën pak më të ndritshme. Ndoshta kjo është e vërteta. Ndoshta çdo çast gëzimi i brendshëm, çdo moment paqeje, çdo frymëmarrje e thellë dhe e vetëdijshme, ndriçon diçka jashtë teje gjithashtu. Ndoshta qetësia jote nuk mbetet vetëm brenda teje, por rrjedh dalë, si ujë, dhe prek gjithçka afër. Lumi i luginës Florite rrjedh ngadalë para teje, dhe ti vendos dorën e hapur mbi sipërfaqen e tij. Uji i ngrohtë kalon midis gishtave me butësi maksimale, me butësinë e gjërave të mëdha dhe të mira, me butësinë e historisë dhe të qëndrueshmes dhe të vërtetës. Dhe ajo butësi mbetet, edhe pasi të tërhiqesh dorën, edhe pasi ëndrra filloi të shpërbëhet, edhe pasi kufijtë e gjumit dhe zgjimit u bënë sërish të qartë. Ajo butësi mbetet. Mbetet si aromë pas shiut, mbetet si drita pas perëndimit, mbetet si ngrohtësia e xhulpanit të butë rreth shpatullave kur erdhi koha e ftohtësisë. Ajo butësi është jotja, gjithmonë ka qenë, gjithmonë do të jetë. Çdo udhëtim ka kthim, edhe ky udhëtim i natës pranë lumit, edhe ky udhëtim i brendshëm nëpër qetësi dhe ëndrra dhe dritë, ka kthimin e tij. Por kthimi nuk është largim, kthimi është thjesht ndryshim i formës. Ajo qetësi që ke gjetur sonte do të vijë me ty, jo si kujtim, jo si koncept, por si diçka fizike dhe e vërtetë, si temperatura e ndryshuar e trupit, si frymëmarrje e thelluar, si muskujt e çliruar. Trupi yt e mban atë qetësi. Trupi yt ka mësuar sonte rrugën e saj dhe do ta gjejë sërisht sa herë të ketë nevojë. Lumi do të vazhdojë të rrjedhë, edhe kur ti të jesh larg, edhe kur të jesh në mesin e ditës me gjithë zhurmën e saj, edhe kur harrosh për lumë dhe qetësi dhe natë me yje, lumi do të vazhdojë. Ai nuk ka nevojë për vëmendjen tënde për të ekzistuar. Ai thjesht rrjedh, si gjithmonë, si gjithmonë do të rrjedhë. Dhe kur të kesh nevojë sërisht, ai do të jetë aty. Kthim tek lumi, kthim tek rrjedha, kthim tek qetësia e thellë e ujit dhe gurëve dhe yjeve dhe heshtjes. Tani, ndërsa trupi yt fundoset edhe pak më thellë dhe mendja jote bëhet edhe pak më e qetë dhe ëndrrat e tua vijnë edhe pak më afër, lumi këndon për ty. Këndon me zërin e tij të lashtë dhe të njohur, këndon gurgulimat e tij dhe bilbilimat e tij dhe zhurmën e butë të valëve të vogla mbi gurë, këndon melodinë e tij të pashkruar dhe të pakopjueshme. Dëgjo atë këngë. Lëre të mbushë çdo cep të mendjes tënde. Lëre të mbushë çdo hapësirë midis mendimeve, çdo interval midis frymëmarrjeve, çdo moment heshtjeje. Ujë, gur, natë, yje, hënë, pyll, barishte, lule, dritë, hija, era e butë, aromë e lagur, ngrohtësia e tokës, freskia e ujit, gjithçka bashkë, gjithçka mirë, gjithçka qetë. Ti po flesh. Po flesh thellë dhe mirë, pranë lumit tënd të brendshëm, nën qiellin tënd me yje, mbi tokën tënde të butë dhe të besueshme. Gjithçka është mirë. Gjithçka është shumë, shumë mirë. Lumi vazhdon. Edhe ti vazhdon. Dhe diku, mes rrjedhës dhe heshtjes dhe frymëmarrjes, gjen pushimin e madh dhe të plotë dhe të vërtetë që ke merituar. Natën e mirë, pushim të ëmbël, ëndrra të bukura pranë lumit. Lumi rrjedh, gjithmonë rrjedh. Edhe sonte, edhe nesër, edhe gjithmonë.